Billa investon në qytetin e Lushnjës duke hapur ekspozitën më të madhe në vend. Nëntor i këtij viti shënon përvjetorin e 16 për distributorin më të madh në vend për pllaka, parkete, hidrosanitare dhe mobilje. Kjo ekspozitë këtu është më e mirë se ekspozita e Tiranës. Do të thotë që Lushnja ka standardin për të sjellë produktet më mirë se më qenë në kryqytet. Dhe kjo është për mua jashtëzakonisht e rëndësishme. Billa feston ditëlindjen duke hapur në qytetin e Lushnjës showroomin e ri. Ky është edhe një ndër investimet më të mëdha në këtë rajon në vitet e fundit. Organizimi kësaj ekspozite ofron jo vetëm mundësi të reja punësimi në zonë, por edhe lehtësi e mundësi zgjedhjeje shumë herë më të lartë për gjithë klientët në jug të vendit. Ne kena zakon dhe kena kulturën tonë që për çdo ditëlindje dhe për çdo hapje të tillë, për çdo investim të tillë, ne përkthemi një ofertë shumë të mirë. Do të jena me një 10 ditë maksimal deri në kufijt që nuk preken, domethënë po prekin vijat e kuqe për 10 ditë dhe kam kënaqësin më të madhe të shërbem gjithë Shqipërisë, në çdo vend që jemi, në çdo vend ku valvitet flamuri jon, me super ofertë që do ta prekni me dorën tuaj gjithë paprashtim. Këto ditë festive për kompaninë Billa do të shoqërohen në gjithë vendin me ofertën më fantastike të 16 viteve të fundit. Për 10 ditë nga data 16 deri në 25 nëntor, çmimet e të gjitha produkteve do të jenë sikur më parë në të gjithë showroomet Billa. Viti 2023 vazhdon të jetë një vit tjetër i suksesshëm për kompaninë Billa, e cila shikon rritje të pandalshme brenda vendit, por edhe jashtë kufive të tij. Në sajt të zhvillimit të degëve të distribucionit e showroomeve në Belgjikë e Spanjë, kjo kompani zgjeron çdo ditë më tepër kanalin e saj të shitjeve në tregun evropian dhe atë global.